Shkolla nënvjeçare e fshatit Linë në bashkëpunim me nxënësit dhe mësuesit kanë organizuar një aktivitet mjaft të veçantë nën titullin Një ditë ndryshe për fëmijët me aftësi ndryshe. Një aktivitet i tillë ishte ideuar prej kohësh nga nxënësit e shkollës Myredin Bashalli dhe tashmë u arrit të realizohej për fëmijët e qendrës ditore speciale në Pogradec. Ky projekt kishte si synim shtimin e frymës së miqësisë ndaj fëmijëve me aftësi ndryshe, si dhe ndërgjegjësimi i popullatës ndaj kësaj kategorie personash, por jo vetëm kaq. Fokus ishte dhe integrimi i tyre në shoqëri në mënyrë që ata të ndihen të barabart. Organizimi i këtij aktiviteti ishte menduar deri në detaje, që nga transportimi i fëmijëve me aftësi ndryshe apo edhe deri tek aktivitetet që u zhvilluan posaçërisht për ata, që nga dramatizimet, lojrat, punët me dorë, përfshirja në pikturë, aktivitete sportive të tjerë. Angazhimi i fëmijëve të shkollës ka qenë maksimal në mënyrë që të arrinin të jepnin vërtet diçka serioze dhe një ditë ndryshe për fëmijët me aftësi të kufizuara, sidomos duke bërë ata pjesë të realizimit të lojrave apo punëve me dorë. Ky është një aktivitet ndër të parët në llojin e tij, pasi nuk ka ndodhur në asnjë shkollë të qytetit që fëmijët me aftësi ndryshe të përfshiheshin në një aktivitet të tillë, siç u realizua nga nxënësit e shkollës Myredin Bashalli. E në fund, këta fëmijë janë përcjell edhe me disa valle me muzikë popullore të zonës. Rofë me të keqen, më shpëtova një.